është i mallkuar ai që e shet alkoolin. Këtu kur e shet ai që e shet, ai që e mbjell, ai që e mbledh, ai që e mba, ai që e bën kontratën, ai që e shkarkon, ai që e ngarkon, ai që e vjen raft, ai që e hek pi raft, krejt. Gjithë mallkum. Por këtë rrezik. Ka mundësi ti ngarkon, shkarkon, Allah i na rujt. I mbash ishet. Një unë i tha ma keq, tha kur mu ka derdh këtë burja, o hoq. Tha e lasht ashtë në derdhet. Tha kur s'kam pas bereqet për qasaj pare. Kur një herë, tha, kur? Shiko, s'tjep Allah bereqetësi malkum. Du të më bëtë tobe, du të më këthi dhe më pëndu të Allah subhanu tëra, dhe është i malkuar aj që ha kamatën, dhe aj që e bën kontratën, dhe dëshimtarë, dhe krejt, për këtë keni kujdes, kur t'jo dhirin a për banka, asë i zhiranta, që e thonë, unë i thomë zhërtfa, se ato të na pja i rrugës nativi, jumor, kujdes i malkuar, lusëmi Allah subhanu tëra që Allah të na ruaje, prej këtire veprave, lusëmi Allah subhanu tëra që Allah të na bën besimtar të drejt, lusëmi Allah subhanu tëra që Allah të ne fale më katët tona.